Kokën, se s'po të flet njeri ty. Ik maj naj shënim. Maj shënimet e patronit. Zvarr Rogert, zvarr. Zvarr Rogertin, zvarr Artanin, gjithë kohën. Ka vene sa dush ku me Ja Miri për herë të parë u tregu inteligjent, për nesër erdhi. Më shef që ka Të jote. tjerët zvarr, bam Rogert Po më merrte. përndjek, e i thash hajde për çta, po vjen, s'po vjen. Po i përndjekës është, i përndjekës burrë është, e ka vërtetuar ke I love you so much. I vetmi bashku këtu mrena që tani 2 muaj këtu përndjekës. Mirë. Mirë. Jo mirë, hiq. Mirë. Më thonë edhe një ti. Jumbo. Ti vesh me mu, Si shpitë së më donë mund të qësh. Unë e du ma shumë ti. ti e ka vdesh 2 muaj për ta përndjekë, për ta përndjekë. Shurdhofsh ti mu. Përndjekës burrë. Është gjithmonë një që do më shumë. Po. Sa më dosh ti për 110? Ne? Për 110? Të. Sa më donë? Ok, po pse bën pyetje? Pse bën pyetje? Që pastaj del klip aty sikur unë ty Sa më donë për 110 shpitë? unë kam shumë konsiderat për ty e djalë shumë i mirë. Ky relacion është shumë interesant. Zanë për 110. Sa më për 110? Çfarë? Sa më ki për qef për 110? Për qefin. Kam për qef, për qefin kam 10. Pastaj kur sa më don ti mu është tjetër pyetje. Sa të unë ti? Nuk e di. O hapa e perde më. Gimbo kthen përgjigje për pyetjet e Gimbo, Selini kthen përgjigje për Selinin. Sa don ti Selin? Sa dua? 8. Po pëlqimi është më i madh se sa dashuria për momentin. Sa ki pëlqime më dhunë? Thash 10 pra, dëgjon ti budalla. Për qefi tash. Për qefi qa është? Kështu ma... Nejse. Po qip edhe merremi vesh. Kur të ndrosh E sa më donë ti mu? 8. E pse ti të shpitë? Po sa? 10. Pse 10? Pse 8? Po 8 se se 8. Pse 8? Se 8 se pastaj bëhet.